qui est, d'abord, ni herre, ni pastrem général, le Kosovo, puis Mbetje, puis Mbeturina, avec Jan Huoz, et quand on est vient. Disa janë beturinat ngurta, pak ngurtat material ndërtimor, disa janë plastike, beturina tjera, ka beturina metalike, mbetet makinave, e plot beturina tjera, që janë huën vazhdimësi për 20 vjet. Edhe sot ato i shohim, edhe vërtet janë turpi, turpi i Kosovës, që i kemi ato gjithkund në përlumej, brek rrugë, ku do që kalon. Kam pas dëshirë me bo këte tani, në pranverë, edhe kam pas mendu me bo, po vegetacioni e kam lu. Është e dy thy shkun tani, me shku me he këto mbeturina, për shkak se vegetacioni veç e ka kry punën e vetë. Mirë po në vjeshtë e nevonë, dikun prej shtatorit, besoj me shtatorë dhe torë, kur bjen vegetacioni, kishim ujtë me bo një akshon, për gjithë bashkë me i hekë.